Semna poche. Mas vado a escada e uma dreche. Eu cheiro por uma, está nasce. O partido de bezerro que eu fui com. Para quem diz cá? Mas cada olha. Já pensei, está se despedindo. Hã? Está se virou um pouco aqui na no copo de obra, por se saber e a ver se mais de obra. E after se buco de mretinha moda, tão mal lhe deram puxa de bola. É da que são doce e hitzi de chute. Tu vi no rizzi a coda voce, tu buco de gruni e de terçona, a coda sul gruca com a porcelona, e after se antebacem que ne vengram. Pune ne dia ne canzano. Can giugit mira, e din scobesa. Deta sti vons can posna tresa. Po prej se hinë në kinë e grupa. Nuk janë të shku bashkëfort pundri. O të bete ja fesit sytë për parinë. Jëmë sumë ja hu zgjë dhe njerëzimit. Por mos je bon se në shkët e huj. Sënë pëngyllin zemrën se në t'i gjojnë më kuj. Me mshire kineze me në gjonë në gjesh. Basë se lëpë më në bon për shef. Dhe së evropeja që në qafë e murën. Lajmë i Gjermonien se lajnë ratin kurën. Ma se pëmë thua si kur gjo, unë peti që kinesë janë t'ja fesit. E si ti pëmë thua s'pëtit. Aaaa, bravo, bëgjaz mon, bravo, bëgjaz mon, bravo, bëgjaz mon. Qa ta thesha, kur se ti unë adreci se ti. Keshin edhe. Se të fa ti ti mozë dhe ba. Bëgjaz mon, a bërë më rathon për hanko hovën dhe shka? Po vëna për hanko hovën, nuk di kur gjo për të veç. Ja, ja, dhe, dhe. Njëhere, jëmë kon kesh me ta. E di që i kon kovit kesh me ta. Kumëri farveni aty, që atëhere e gjeviti i patë në shuë pipëri. E kur hima që në prazyhe, një dy djenë, edhe një të rita të vajta, e një njëhka. Pojtët, Mustafa Zekovic e tha, qka e prune, tha, këtë farë, budhalo këtu me mësteqë. A i pëtër. Unë e tasë edhe më qëjtë të reqi. Ta së qërë këto më se që i mojë shërë një femërës. Të më rëllë në ato femërat patë. Ta qërë me shërë një femërës. Ta shërë shërë i hankohodhës. Që ka thonë burri që është burë, e ka sy e faqë se s'mu të behet burë, burë pa mustaqë. Qërë me një këto. E që janë një si gozi, po thët një unë atak një qikë aty. Tha pa, lohi, mi gjas mëllë prove ku mle të zuë, tha, hanko hodhe. Tha edhe për i beqë që shtu, tha, po i që tina për poshën që e në zotë, po që i një këmë në zdete për të rrasin godhja ty. E po the, ta ka di gjonë që me në kalzu neve, këtu, e gjeviti që i ra Turkisë që shtu. Gjësit. Kipri. Tha shë një burë i fort e ka morë kinën për butë. Turkin e ka morë politikan. Gjermanin e ka morë halin për veç. Që kush e prek, i jep të fështë. Tha se për Turki ka thonë, një në quët do Evropa bilethe. Mëra e pështit ato i shkuët si flotë, harapi krejt është pështjeluë. Një në quët do krala, kukla majmuna të shkundur kuletar. Që dim a prej veti, apo jënë shtyj prej kuj. Po kërkujnë me shkope me turm, turm me përzijen Balkan e gjurë. Kuft me do balkonin, kajtë copa copa, drengat rohët në rvjeti Evropa. Drengat rohët e në binë në i shërë, po Stambull dhe në zonë liprin me kërë. Sa me pytne e me gazeta, me pak krena i në rejtë punët e vetë. Po Evropa nuk njetë, ku e din që borra që i rojnë që qëtë. Që vëdoj bufi këtu kafi ti me në, se ka treptin. Po më knaq, po me fitur. Veç a mundet të rrashit. E për Gjermoni ka thonë, dhatë se u guta, kom folë pa hiti. Po thonë i kina, nuk o pëllohë. Por si Siberia, veç ma një hodhë. Ja, përse Gjermonit, fët, i erdhe gjeli. Prime i erdhe gjeli, 14 vjetë, kërshëmonë. Po se dashë? Ka full para gjarë dhe vjetë e kjo kukë, hej, e tina. Fishta ka fullë, tonë. Përse Gjermonit, i erdhe gjeli. Me lonë në lëkurën, se është të asus beli.
A niset lufta tash për një njëri. Dalë se unë guta, kom full pahiri. Po thoni Kina nuk o podova, por si Siberia vesh Malehona. Mjaft është e bukur një mret një e modhe ton, mali blerën, funë se li vodhe. Tash thunë rënë puna, se thët Machiavelli. Kuj Machiavelli shkunën një komandant, një kryetar shteti i Italisë. Në rënë puna se thëtë Machiavelli. Kure a Gjermonit është Casus Belli. Menis në kinë luften, mosëm bjen keq. Por kure a Gjermonit është halen për peq. Unë sun pengylli në Pekin kënë kome. Kinë së paq me ashit sa i birit ome. Po duhe me zgatë dorën, me zi e qervishin. Se lo pa januk, jalë kurën jam ishin. Për Gjermani, fishta i ka putin, krejt, atëzër fishta. Valla këtë drëmë kështë posë. Po këta komunistat pëse e nërën edhe këne e lanej? Qështë? Edhe këne e lanej, pëse e nërën fishtën, që ta nërën? Pëse o ku nacionalisti fosë. A ta si ka ndosh nacionalisti. Po socializëm, nacionalizëm s'ko. Lovit dushan si ka orta ma. Lovit dushan si ka orta ma. Po pasha të duhet e shumë. Po vim na për njëse, shtiru mi si duhe fjallëve. Te kësht pas babljotin, gjahë rusin. Pasha të duhet, s'kësht pas fuqi që jetë rëzokshtu. Veç u shkatë rrugë rrugë si të mamë, e duje otë në kahdushë. Se kahë ka shkel rrusi, shenë Stefanin me veti, mulja gullin që të, i aposh hajlin. Super fuqi, botë në ure, ka të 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 të. Po aj, dheqë komunizmi marëj, ta shpe lypin, më sëmet, në jetonë komunizmi, gjekon se kur atan krati që lypin të leqin, komina që të më një fatepin. Shpe lypin në jetonë socializmi, më sëmet. Ku janë ka lypin? Ha? Ku janë lypin? Ha, rënë ka lypin, ku të atin të rejtë. Zërë më sëmet. Aj, zërë se nga rënë të rejtë. Në jalon e rajnë bina petu. Aj. Kënojshin këtuna. A delë për mu pranvera, a zbalë për mu modrit, a gëzonë kjo zemër mjera, a porrin këtë të i prit. Oj, vjesht, vjesht e shëmtume, pëse më thave në ditë matë mirë? Qysh më fiken këtë dritë bekume, në mu s'ka kur sytë të i prit. E lypa këtë të shpia, a slash kërkon pa vërë, më ka ljodhë, më ka këtë vetë mija, po nona ku do t'jetë, një zonë më mëzokë të ndjevë, sa më foli më nga që ndrethë, sa zemrën venë më aprunë, kur më tha gjithë kur të dëtë. Që edhe këta që t'kanë hi për mi, kanë me deke, pak zunë jerin jetën e vetë një rizë buhën. Që shpo duke? Qa me buhë? Një gjasmanë. Te Muhameti që ka përtuve me atë profesoreshën. Qa fa? Në profesoreshë, te Muhameti. Te Muhameti! Aj, a ma du me i pose që t'i shka. A mi s'dal ka përtuve. Kishin këtë di Breçanena, edhe kishin kërë fakultetit, njërat medicinës më zabëllohi e pas. Më dhirë një fëtara i Muhameti, shë që i fjerë, ato dy vojtë aty, kërqurë që nej. E të kapu me dhe Ramazanën dhe një këtë me furë që shë. Që dohën fjatë në Ramazan më rëzlojë më rëzlojë. Të tajë ku dohën në Ramazan të shëhi. E të kapën për parabesja. Fishta ka qenë të rëtëtare, fishta shëtë ka qenë, se ka thonë fishta nuk jëmë shëtëtare. Oj, mbotër, ka thonë. Po dhe na ka të nartë dhe nona tona kanë thonë. Mi, nati, tres, më tekë, gjalli dhe. Abonin, pa i ka thonë, nuk i qesë mos aval kresë për krenat vendit asë për partë fesë. Kusht do për mullet jetë i partë jenë dresh me brinja për jo shqiptarë? Se unë e jetën kejnë ruëkëm, kam le për zyci shqiptarë mos jëmë. E prej se dycit kam le si vjetë kur do të pakzohëm atë me bujnë synetë, mu të ma njesin pantalone, se marë mbje fjalla me Napoleone.
pantalone, oj tjetër emën, që të doj se mashku nuk jo mas femën. Ta mon si duhet shqiptari tjetë që dënë me pas kuletën zetë. Ta shpjerë ka valit o borë, më jemë për si për bjyti që kënon mi kemë. Përse me sëgjit një jetë re, dhe të zonje filin Shqipni për ne. Për ne zënë filin po kuha arit, së dira muhët rudit shqiptarit. Oj, lumi ti, lumi si padesha. Ta shkeme lë punën mi dëj se fa. Po për ty grezat, bojnë balit bungat, e mjaltë për ty e kudojnë dërzungat. E ho dy gërmaza gjetë e ty dashë, e plënë slasike kretë mrena e jashtë, ki atë herë të zxanën të isate koteci, po ty të puqet honda mund kjesi speci. E kur zxosh filë në vuti sre, sa të në gjatat kje për ti nje, e ko me njehun dëj farë është felë, lavë dhe të tua dhe t'jaknojnë rejë. Po një ata të zhabën këtë jetë të rrasën, me vërë me të shkruë këtu kena në rrasën. Këtu a e fatë barë, është të i pushu për fe e për atë me që patë jetu. Që këj vërë kuja është shokë profesor. Si të kuja ka shkrua i këta? Jo për vetë. Jo për vetë i përdi, po që këj vërë i kujtë është, mësë është i kështë mjënë i lekës ma. Ja i lekës, po. E pëse i ka thonë një ata që zhabën, këtë jetë të rrasën. Në vërë me të shkru, këtu kena në rrasën. Këtu, kështë i ka thonë, këtu a i fatë bërë, është të i pushu. Fatë bërë dhe ka bërë. Këtu një a i fatë bërë, është të i pushu, për fe e për atë me që patë jetu. A thu së vërë i bashkët së patë janëve? Qinë termobile bënë bëllë për së janëve? A ka ndishtu shqiptarë termobile a qene? A, ka posë bërë. Po bo vetë ashtu e në. A, dhe të ke po me ba. Se shemë, pune, bo bovis. Nuk më ne vrasë shenjë. Me cëre, aje, mas 50 vjetë do të njerë me nëzirë pishte. Me papu shumë. Mu më ka thonë, në shokë profesori vjetë, i pejë. Mik i nipave të minë. Gjallin ja kanë pru në Sanak, rrafë, për ushtrit. Këtë qëtën ja kanë denu në bërë. E qështu në beset dhe sipër, të ku në thonë përshë. E unë e qëto fjallë qështu me ta. Pa më gjithë asponë, në këtë tokë, mo dy sene nuk kanë me lukë kërë. Në të gjënë të. A kurone nuk kam rëtullua kur për jetë. Që 1420 vjetë të botu, një gërën kur s'ka mund me. A s'ka më jakje vdejnë të fatë. Edhe në këtë të okmo, atë gjërë shfisht s'kjenë. Vinë qëshit qëshit. Fisht s'ka. Qështu vëllohim ka. Sa ka pas me venë, nuk e di. Koha ka me kalëshu. A më vërzita, jo? Jo, po ja, përsta i dalë. Përsta i dalë. A ti që ka thonaj për sharki. Kër i ka shku më zafir, sharkia vjerë. Pa i djenoj që ti shpisë si a djenë. Pa jo unë e plok, jë rehi ka pasë. Pa i bje mirë. Pa mirë si bje, po ti kur menojnë. Mes me pas po as qef ty, dhe nishe janë. Qa është? Ja, pa njënë. Në vëllohi, bodh mirë këni bu. Fradin, qaj ka harruë këtë konak të ujë ma mirë i bje menë, edhe në të ujë në nina. Të ujë në nina që është të zboshku edhe i plëtësën ato qaj ka më buë. Vëllohi, zlanë në po ka gjumë me ti. Po le dhej ka pak ishe në gjatë emën, po hamë si të kanë lënë edhe të në vërë buë. E ato që ka jenë moti që,
Full. A do të thashët ma dhe të fi marë? Ma me, ma let men, po diku po mërë thua dhe aty, se e ke le dzu mshel, me le dzu kur, se si ta kap me punu, i që e trafal. Jo, vëllaj, mire ke majtë me në ta. Qa me bërë?